Nothing, G. Just watching the game, having a brew. What's up with you? Të ndërë miqë, për përshëndesim e emision tonë dhe të ju në prodhimin është pasurion. Për këta emision, në erdhëm këtu në Laçën apo në vendbanimin e Aglinisë, ku do të mësojmë për një shkollë, për një qendër të kompetencëve, se çfarë u ofron nëzënësve në mësimin teorik dhe praktik, për një objekt që ofron kushte të mira të studimit, të mësimit dhe natyrisht të edukimit të gjeneratorëve të reja. Ne me kamerën tonë do të shëtisim dhe do të shikojmë se çfarë ofron kjo qendër nëzënësve dhe gjeneratorëve të reja. Të ndërruar miq, shëndetëm në për shkollën e kompetencëve, për klasë, kabinete, do të shëndetëm edhe me kamerën tonë, do të shohim se çfarë ofron një shkollë e tillë, një qendër e tillë, që mund të llogaritet si më të moderne jo vetëm në Kosovë, por edhe në Ballkan. Të ofrojmë me e kom një kuqirin tonë, drejtorin e kësaj qendre, profesor dr. Alismet Qoqe, e cilë janë isi dhe më mërmendja se do të përbëndoj me sukses të punën dhe besimin edhe në që këte shkollë të ngritë së bashku me nëzënsit. Zotre Lismet, falendet, gjithë të kohë për këte biset. Në thoni, e pamë se kushin shumë të mira, po si është stafi për një ustë? Stafi në nivel, vazhdimisht merë pjesë në për trajnime, dhe trajnimet janë të lloj-llojshme, kur nuk do të ndalemi së trajnuari, vazhdimisht për ngritjen e cilësisë, edhe në mësimdhënie, por edhe në mësimdhënie. Ky është qëllimi ynë, që nga kjo shkollë, me të gjitha kushtet, të bëjmë më të mire. Në thoni, çka ofron shkolla juaj? Shkolla si pikë e parë, ajo që është kryesorja, kërkon staf,
stofi është i përgatitur mirë, i specializuar, i trajnuar, edhe vazhdimisht po trajnohet, ndërsa gjatë verës prapë do të kemi trajnime në këtë drejtim, që gjithsesi mos të mesim borxhin dhënëse, edhe do të thotë t'ja u bëjmë shkollimin sa më komod. Kjo arrihet natyrisht duke pas parasysh edhe faktorin tjetër që infrastruktura e mbrëmshme dhe jashtme e kësaj shkolle është jashtëzakonisht e fortë, e mirë, e cilësisë së lartë, duke u nisë nga mjetet e teknologjisë së informacionit, edhe natyrisht edhe me materiale, gjitha gjërat tjera, ambiente, pune, kabinete janë në vendin e vetë. Siguria është maksimale nga se deri sot asnjë eksces nuk na ka ndodhur, asnjë grushtim mes nxënësave, ndonjë konflikt që është shkruajtur në ditarin e kujdestarisë. Prandaj do të thotë këtu gjithçka shkon në rregull, megjithse do të thotë po punohet mjaftë, po punohet intensivisht në drejtim të do të thotë të ngritjes profesionale të nxënësve. Sa dekën dhe sa nxënëse në gjithsej në këtë shkollës? Dhe që farën kapacitetet e shkollës? Nga viti që shkoj, ne kemi filluar me 3 drejtime dhe 12 profile. Pra, ndërsa arritëm t'i kemi vetëm 7 klasë. Në bazë të asaj sa u punu vjetë, mirë po, ne kemi parasysh edhe një fakt tjetër se ne filluam pak ma vonë. Përgatitjet ishin shumë të vështira në rrethanat asaj kohe, por për këtë vit besojmë se është dashti e kemi bënë përpjekje, ndërsa me sugjerimet e të tjerëve shohim e bëjmë dhe për këtë vit për momentin kemi planifikuar vetëm 7 klasë. Në këto 7 klasë do të regjistrohen vetëm nxënësit të cilët do të kanë sukses. Sepse i miri e meriton. Djalin punëtor, gjithkush e do, kënohet një këngë. Prandaj, kur kemi mundësi, me të këto kriterë, nxënësa ka, kushtet punës ka, prandaj, një farë konkurencë le ta bëjnë ata nër veti, dhe kush e ka suksesin e shkëlqyer, le t'jam synë kësaj shkolle. Nuk do ta kemi sfidë, si kurse vitin e kaluar, jam i bindur. E ardhmja tregon të vërtetën, se nuk do ta kemi sfidë numrin e nxënësve. Nga se ne kemi kryer një argat të bukur të fortë dhe kemi shku gjithandej edhe në komunën e Ravecit, edhe në komunën e Suarekës, e ma mos klasin për Prizren, edhe në Prizren, vazhdimisht kemi shku në secilën shkollë, në përfshatra, po ashtu mbetet do të thotë që kemi ndërmend do të thotë edhe javën që vjen, të kryejmë do të thotë një 2-3 shkolla dhe kështu kemi përfunduar deri në 90% të shkollave që kemi marrë pjesë në njoftime, mbi rëndësin, rolin e kësaj shkolle, edhe do të thotë kush duhet jam syrë kësaj shkolle. Në cila dek regjistrohen nxënësit? Ato që ishin vitin që shkoj janë të njëjtat, janë në ekonomi, në tregti, edhe në, do të thotë, në turizëm. Me gjithë se në të ardhmen do të bëjmë përpjekje që në shumicën e vendeve që në rrethojnë, e kam fjallin jashtë Kosove, hotelleria dhe turizmi shkojnë bashkë, sigur se që ekziston edhe do të thotë fakulteti për hotelleri dhe turizëm, edhe ka mundësi do të thotë që ta hapim edhe një drejtim do të thotë të hotelleris, sepse do të thotë Prizreni ka kushte, 50 hotele po supozojmë që jo supozim, po ekzistojnë edhe më tepër, të gjitha punojnë, të gjitha do të thotë nxjerrin levardinë e tyre ekonomike. Janë të kënaqur, do të thotë me vizitorët që vinë e vizitojnë Prizrenin, ose të themi shkurt kanë punë, prandaj pse mos më qenë, do të thotë në drejtim të perfeksionuar, sepse shumica e vendeve që do të thotë i kanë kushtet asisoj, sikurse që i ka Prizreni, jetojnë, gjenerojnë të ardhura e përmirësojnë standardin e sor nëpërmjet veprimtarisë të hotelerisë dhe të turizmit. Zotë Elisabeth, e vitin e kaluar, bëm në një bisedë, bëm një emision këtu, dhe isha shumë i knaqër, për ndryshe isha dhe i knaqër, kur më thëtë se stafi juaj, ju së bashku me Zavenc Detureshën, edhe Zavenc Detureshën, dhe Zavenc Detureshën, keni kontakte të përreshme dhe me ekonominë e Prizrenit, me ndërmarit e ndryshme, ku gjeneroni
punë për nëzënë si gjuhi, po natyrisht edhe të mira tjera për shkollën. Si është si vjetë, si që në bashkëpunimi si vjetë? Ky tipi shkollimit, ky tipi edukimit, është teoriko-praktik. Edhe praktikën profesionale se e patë një pjesë kryhet në kabinetet tonë që i kemi. Një pjesë kryhet në ndërmarjet ku ata shkojnë për ta kryhë praktikën profesionale. Por që, para prakisht, në biseda e në bashkëpunim me ta, kemi nënshkrua memorandum mirë kuptimi, që ne për bizneset, bizneset për ne, në baza reciprociteti, në të me ngrit edhe këtë formë atraktive të shkollimit, të arsimimit profesional, dhe në të edhe ata të marrin kuadrë të kualifikuar të përgatitur mirë në këtë drejtim, në mënyrë që t'i kryjnë punë sa më lehtë. Prandaj, as ne nuk kemi bërë për biznese, po as bizneset s'kanë bërë për ne, ne kemi bërë për bizneset, për me ngritë vetë vetën, bizneset e bëjnë për veti, do të duke shfrytëzuar të mirën tonë që ne edukojmë brezat që ata të jenë ekspert edhe që të jenë të specializuar në këtë drejtim. Ajo që ka mërinëm e ndës ka përfundu njësën vjetore e dytë, për gjizvjetërën e parë, kam të reguës të knaqëm statistikuar me të cilëm të reguëm nasë se qëfar është kualiteti, qëfar është suksesi në zonësave. Ju themë se mbi një të tretën, apo që për me kuptu ma mirë shumë të gjithë, gjdo i treti, po thoi se edhe gjdo i katërti e ka notën mesatare në këtë shkollë 4.5%, më sakt, 35.5% suksesi është i shkëllqyshëm, nëse i marrim vetëm notat 4 dhe 5 dhe i pjestojmë me numërin e nxënësa. Ne presim prapë sukses, edhe naturisht këtu i gjithë stafi, edhe i cili administron këtë shkollë, edhe drejt për drejt profesorët që marrin pjesë në mësimdhënie, asnjëherë nuk i gjenë ulur, janë në këmbë, edhe gjithmonë janë në punë, edhe kryjnë punën e vetë. Çdo rregull ka përjashtime, çdo shkollë i ka të mirën edhe të keqen, po këto të këqija që mund të themi më suksese, ose në notat e dobta të disa ndonëse, to janë në krahasim me shkollat tjera si nota me ditën. Për arsye se 81% suksesi është pozitiv në gjysmëtorin e parë. Unë kam një përvojë mbi 25 vjeçare në përshkollat mesme, edhe gjithmonë kam pasur se një sukses i tillë nuk ka ekzistuar pothuajse gati në asnjë shkollë. Është shkolla jo për drejtorin, jo që e ka bërë drejtori, drejtori e ka bërë bashkë me shok, me të gjithë personelin këtu, edhe do të punojmë vazhdimisht në drejtim të cilësisë. Këtër dhe të dëshmojmë të ardhmen, ndërsa mbetet në këtë shkollë dhe të jam synë se nuk dhe të zhgënjehen, po më vjen shumë keq ata. Por me gjithat e faje prap mbetet jetim. Ata që nuk mërinë sukses të shumire dhe të shkëllqyër në përshkolla fillore, ja qesin faje në dikuj tjetër. Ne, pse s'kam su për me pas një knaqësie, për me regjistru në këtë shkollë, sepse mundësit janë aq, e kemi kornizën, se sa nxënës, sa drejtime, do të mund të regjistruen këtu, në të ardhmen do të mundohemi në kompromis, sepse paka shumë, po jemi të kufizuar në prej tjerëve, nga që për duhet, do të shumë argumente për mi të reguë, kjo duhet. Kam bërë dhe disa kërkesa që të ketë në prezident teknologji ushqimore drejtim për neve, si lëndë praktike profesionale, si lëndë e cila drejt për drejt shkon në shëndetin e qytetarve, pastaj në cilësi në mënyrën e ushqimit, sepse ata do të kontrollojnë ushqimin,
do të punësohen do të në inspektorate komunale apo diku tjetër në ndonjë fabrikë për të mbërë ngritë cilësinë e ushqimeve ose më kujdes për ruajtjen e do të e mallrave produkteve sepse ne kemi abin e cili do të i ka do të shtat njësi në kuadër të do të ndërmarrjes së vetë si biznes që është i regjistruar. Prandaj ka nevojë qumshtoria, ka nevojë edhe reporti i konservimit, ka nevojë edhe hoteli i tyne, ka pastaj edhe nevojë edhe tregtia, për ne, na për ne, thash edhe njëherë, ata për, do të, na për ta, ata për ne, edhe kështu do të me e plecu një një tjetërin. Ky është qëllimi jonë që t'i ofrojmë tregut, do të punëtor drejt për drejt, naturisht se në këto kondita, nuk kemi shkrujt në dëni shifër gjatë kësaj marveshje që je i dytërum me mërë kaqë e kaqë. Ajo është i dytërum për me i marë, për arsye se dhe në të drejt i duhen se si në tregti, si në hoteleri, ose diku tjetër në të në zyret informative turistike tjera, ka njerëz, ndoshta është automekanikë dhe ka qëllu për fatë mirë të aty në fare fisi edhe s'kam qare pa të marë se së në të lajë, ke kry shkollën ose diçka tjetër, s'kam qare pa të marë edhe ka marë për me punësu. Po a mundet dhe në tëtë një automekanik ose një autoelektricist ose kush do që tjetër me e kry punën e trektarit, prandaj zanatit huj popull e thëtë du të me thënë puna marë. Ne jemi të dashë me profilizu në tëtë në zënës me certifikata dhe diploma për nevojat e tregut punës. Dhe, dikushtet, këtu nuk përfundon vetëm me shkollë të mesme. Nuk është e vërtet, a i mund të vetë shkollohet, të ngritet, në të profesionalisht, magistratur, e gjitha shkollat që egzistojnë në të orientimit të ti profesional, edhe të dele dhe ingjenjerë pëse jo. Kështu janë përparësit e kësaj shkolle, dërsa në këtë drejtim, neve, më thash këtu, në Prizren, kemi gjetën, jo e përmendëm abin, po edhe të Eurofoodi është e njëjta gjë, po edhe të qendra tregtare Elkos, po edhe në Viva Fresh e tjera, kështu më ra. Unë vetëm diçka, po më takon mu angazhu edhe me dalë në për firma, falimderit gjithave biznese që egzistojnë në komunën e Prizrenit, por edhe më gjë, që askush nuk në këthej dhe të mëra pa një shërbim në të mirën e kësaj shkolle. Dhe natyrisht të ndruar miq, këtu punohet për edukimin e nxënësve, e gjenerata të reja, për prodhimin e ekspertëve të rinj, për ekonominë e Prizrenit, por jo vetëm të Prizrenit. Këtu punohet 24 orë, kur them këte nxënësve dhe kanë orarën vetë. Mi po, stafi udhëz në këte shkollë është gjithër në levizje me kuvendet komunalit të regionit të komunës, me ndërmarjet e të ndryshme të cilat kanë nevoj për ekspertë të rinjë, të cilat kanë nevoj për ngritin e cilësis, të cilat kanë nevoj për shtimin e prodhimit, të cilat me të vërtet kanë nevoj për njerës edhe kuadra që dalin nga kjo shkollë.
Të ndërruar miq, këtu kam një nxënëse të vitit të parë, Liredona Bushati. Liredona, të dëgjova dhe të parë si ty dhe shoqet tua, bashkë me shok, me vëmendje dëgjonit profesorin Shpresa Sësuri. Në thojë, të pëlqen kjo degë ekonomisë që ke regjistruar? Po, pikërisht më pëlqen dega ekonomisë e cila tash e kam zgjedhur, edhe si shkollë sigurisht që më pëlqen, edhe po ashtu tani jemi edhe në lëndën e teknologjisë, ku së bashku me shokët dhe shoqit e klasës, po ashtu edhe me profesoresha Shpresa Sësuri, punojmë në programin Excel, ku profesoresha Shpresa në ndimon me këtë program që të përgatitemi për kuadrën e të punës. Të pëlqen kjo shkollë apo e kjera pishmane që e regjistruar? Jo, me thënë drejtën, më pëlqen shumë kjo shkollë edhe prej fillimit të hapjes me nxi kam pritë martë këtu këtë shkollë. Si sillen profesorët dhe stafi me nxënësit? Të gjithë sillen mirë dhe mundohen të jenë edhe më të mirë me ne, mundohen të na mësojnë sa më shumë gjëra e kështu. Para se të vjen këtu gjithë ditë se kemi pasur edhe kemi kompjutera, tani, më duke se pak më thedhi në duke hyrë në botën e kompjuterizmit. Po, më pëlqen, më marrë dhe më thonë me kompjuter, pikërish këtu në Excel dhe më thonë zë bashkë me profesoreshën më bëjmë punimet të ndryshme, si që pëmë edhe më herë tani jemi duke punuar me diagramet, ku diagramet dhe më thonë cilat kanë lojët të ndryshme, kështu kemi punu. Po, dhe më thonë edhe na me këtë merim edhe me kuadrë të punës edhe me punimet të ndryshme të cilat profesoreshën në ndimon. Të ndërëmi që këtu kemi edhe në zansën tjetër, Liman Vecej. Liman, u lodhe sot? Ka pak që shtot. Ka pak. Jemi në orën në kabinetin këtu të kompjuterëve, në cilin orë jemi? Tash jemi në orën e teknologjisë dhe jemi të u bo, dhe me thonë, punë praktike. Dhe kjo në ndimon shumë për tregun e punës, po gjashtu edhe për ditëshmëri, sepse prej Excel-i ditë se kemi shumë mira mujme, dhe me thonë, i bëjmë kalkulimet ndryshme, bëjmë shumë gjërat cilat e nga duen. Je i knaqër me mësimi? Po, jam shumë i knaqër. Këtu mund kabinetet të përdoni gjdo ku? Po, i përdoni në gjdo orë, do më në shumicën e orët kër kemi, do më thonë, punë praktike, veç normal matematike, kësi nuk përdoni. Në thuj, je i knaqër me kushtet e mësimi dhe të punës? Po, kushtet janë shumë mira, nuk me nëjë që dikun prezren, do më thonë, ka në shkollë cilat ju plëcohen këto kushte. Një jam shumë i sigurët. Dhe që ka mendon, kur të kryen shkollën, të du të vazhdan? Po, pa tjetër du të me vazhdo. Sa ke pas djoni në kompjuter parë së martu, në Excel shambë? Djoni të jenë kontë mira, po pasi që ku morë këtu, du me thonë, kemi bo shtrimet shumë ta, dhe du me thonë, mu ka rritë, du me thonë, aja djenia që e kom, edhe ta shdi shumë a shumë sene. Që ishe propozu moshatarve të themi të cëtë dhe pak du të kryinë, du të përgëndojnë vitin shkollor, ku të shkojnë të regjistrojnë? Êshtë mirë të vinë këtu në shkollën e kompetencave? Po, pa tjetër du të morë këtu se këtu është diçka që nuk mundet më gjithë në shumë venet Kosovës. Êshtë shkollë speciale. Shkollë speciale pa isër me gjitha kabinetet, me pasërti, me klasa dhe me kushtet ideale të punës? Po, pa tjetër. Këta e kjo shkolla jonë. Thank you.
Të ndërruar miq, me kamerën tonë shëtitëm jashtë dhe brenda në qendrën e kompetencave, në një shkollë apo në një shtëpi nxënësish ku kushtet për mësim si teorik ashtu dhe praktik janë shumë të mira apo të shkëlqyera. Dhe mund të krahasojmë ndër shkollat më moderne jo vetëm në Kosovë, por edhe në region. Zotë Elismet, të danë nga dalë erdhëm edhe ka fundi i këti emisioni. Kësha pasur dëshirë të në thuash diqë më shumë si të rinë zansit dhe i këtu, dhe në këte shkollë, ata që kanë dëshirë të aftësohen, të edukohen, dhe pos klasave, pos kushe të mira, pos do të hapëve që kishën kasaforte, që kishën zansit, ku kemi edhe salat e konferencave, dhe që të them tjetër, vetëm ju mund në të regoni se qëfar me të më pajnë që zhua. Shqyqoni edhe ma heret bisedu më kështu bashk, kjo shkoll është shkoll e cila dhe të të është e përkryrë sa i përket infrastrukturës, brendshme dhe tjashtme. Kabineti informatikës ku aplikohen gjuhë me programe materia që në këtër Kosovën nuk aplikohen. Pastaj, sala konferencave në raport me pajisjet që i ka, në raport me Universitetin Ushin Hoti edhe disa institucionet tjera, prapë ne kemi komoditet më të lartë dhe është ambienti më i mirë. Sepse kemi edhe elemente zërimi, pastaj pajisje për muzikë, tjera, tjera, ku në zanësit kanë mundësi edhe të reaktohen, por edhe tjetra është se në këtë shkollë, nëzansi nuk blen as letore, as liber. Ai nëzansi cili plëcon kriteret për me ardhë në këtë shkollë, as fletore nuk blen, as liber, as laps, se lapsin edhe fletoren do të gjenë do të në bankën e vetë ku do të ullet. Kështu që për letër, unë për ju them se kretë shkollat e mesme dhe filore të Prizrenit nuk kanë shpenzu ma te për letër se sa në shkollën tonë. Këtu aplikohet në të një praktik të cilën ne veqë jemi duke e zbatua dhere tash për një vitë rështë gati, thujese, një vitë shkollorë. Profesori, pa pas material, mi dorëzu në zansit se mësim të gatshëm atë që e spjegon edhe ka për me japyt, nuk hynë në ordë mësimit. Një javë ditë për para përgatiten për javën që vjen edhe në të dorëzën në mënyrë elektronike dhe javë dorëzën nxënësit i lidhje. Kështu kjo ka rol shumë fisht edhe në të në cilësin e mësim dhënësit i cili në të përgatitet për perfekcionohet sepse shkruan diçka mirë e keq në letër ajo mbetet, nëse shkruan keq e din se ku ka gabu herën tjetër e përmirëson. E sepse ka argumente që dikush do të thotë me gjetë arsye me kritiku, edhe njeriu kur do të thotë kur e din se ka gabu, gabimi nuk e përsërit sepse ajo shkon drejt në dëm të tij, edhe në këtë mënyrë edhe profesori perfeksionohet. Dhe pse jo? Në praktikën e deri dikurshme një vi, një skript që thotë e dim këtë term gjithkushi nuk e ka dhënë shumë ica profesorëve në përshkollat mesme, nga aty kanë bajt familje. Dhe fort pak në ato rrethana kemi shumë me i ofru në nxënësve, ndërsa sot ekziston kjo mundësi, se cili profesor i punësuar këtu, është në gjendje që atë material ta përpunon, ta bën një lektorim nga gjuhëtari, së në zanati i tij, etjera, etjera, dhe të del një broshurë ose një libër i përgatitur mirë, i cili do të mund të shërbej si doracak i lëndës ose si do të atlas i fletave ushtrimore, edhe në këtë mënyrë do të ngritet cilësia. E pse veçohet kjo shkollë? Veçohet natyrisht se drejt për drejt prodhon kuadër për nevojat e tregut të punës. Këto i kemi mishëru në letër, i kemi në shru marveshjet me bizneset, edhe naturisht se mbështetja prej bizneseve gjithmonë ka qenë, edhe neve shumë shpenzime i kemi bulur nga ta. Ju keni bashkëpunim të imi me bizneset dhe me qeverit komunalit dhe imi këtu në regionin Prizrenit, por me prind, çfarë bashkëpunimi keni? Mbajmë takimet e rregullta, kemi diskutime rreth problemeve në shkollë, pastaj i thrasim në për aktivitete, kur kemi të lira, që shtu i ftesën, ja u dërgojmë, dhe jemi, presim vretje,
edhe pse ata në të kanë vetje dhe nuk në rithojnë, me gjithate kam dëshirë që të në thojnë, sepse drejt për drejt në përmjet saj, në përmjet kritikës, dëshirojmë të kalojmë në efektivitet ose në përsosje, në mënyrë që nëzansat drejt për drejt din ku përshkojnë. Dhe si dhe vinë zansi dhe e këtu, pas provimit të maturës? Pas kësaj punë, ata mund të vetë punësohen, të punësohen tjerë, sepse janë drejtimet që asisoj, edhe mund të vazhdojnë studimin këtu në botën e jashtme, sepse plan programi i kësaj shkolle këtu, që e zbatojmë ne, është i njëjtë me, do të thotë, kornizën e kurikuleve komptare tonat të Ministrisë e Republikës së Arsimit Kosovës, por ato janë po ashtu të barazvlefshme edhe me, do të thotë, me kurikulat e të gjitha shkollave të njëjta, profesionale që janë në Unionin Evropian. Dhe në këtë mënyrë, edhe vjetë, më zbohëm dy herë mi përsërit gjanat, kanë shku një grupë për 25 nëzënës në Gjermani, në Hamburg, me studiu, pa lek, prej shpije, deri atje, konvikti, sigurum, sigur se këtu që janë gati thujet se të gjitha kushtet. Shpesojmë se do të vazhdojnë me sukseset të tila dhe do të ketë sa më shumë zanës të interesuar të vinë, të edukohen këtu, edhe në formë praktike, edhe teorike. Të ndërërë miqë, me ka që edhe na për përfëndojmë këtë emisionin tonë dhe të juinë prodhimi në shpasurion. Patëm nga si të bashkëbizitojmë me zëtëri Ali Ismet Qoqen, drejtor i kësaj shkolla, edhe pse është njeri i shkencës, është menzans, është me stafin dhe jëftën gjithve të vini, të provoni dhe të mundoni të arim sukseset të gjithë së bashku. Edhe njerë falimderit për gjitha dhe shpesoj që do të takohemi sërish. Do të takohemi naturisht, falimderit edhe një herë, edhe ju falenderoj edhe në emër të shkollës dhe të agencionit pashtu, edhe në emër të angazhimeve që i ka bo, dhe i falenderojmë Kuvendit Komunal, që vazhdimisht në të kemi sugjerime, plësime nga ta, që punën të bëjmë mës lehti edhe mësë mirë. Dhe ju falenderojmë shumë juve personalisht, sepse ekziston një të jarani, ashtu të themi, pa protokoll që shmoti, dhe ju vazhdimisht na keni mbështet. Falenderojmë, pra të ndërur meq, ne jemi aty si Televizion Opinion, ku ka suksese dhe natyrisht aty ku mendohet për gjërat e tjera. Ne gjithëherë do jemi me ju dhe së bashku me ju do të ndërtojmë këtë prezent të bukur, këtë Kosovë të bukur. Not in J, watching the game, having a brew, what's up with you?